Bashkimi i kompanisë austriake ILF Consulting Engineers Austria me atë shqiptare APCONS SHPK ka dhënë ofertën fituese për studimin e vizibilitetit dhe hartimin e projektit DES për ndërtimin e hekurudhës Durrës-Prishtinë. Burimet e Kosova Press pohojnë se oferta e dy kompanive me 1.6 milion euro u shpall fituese mes 5 ofertave të tjera që morën pjesë në garë. Konsorciumi do të ketë afat 14 muaj për të bërë studimin e vizibilitetit dhe për të ndërtuar projektin DES e hekurudhës Durrës-Prishtinë, ndërsa në 2025-ën projekti do të jetë gati për të nisur punën më pas në teren. Bashkimi i operatorëve që fitoi ishte skualifikuar herën e parë nga autoriteti kontraktor, por pas ankimimit, Komisioni Prokurorimeve Publike në prill vendosi rihapjen e garës dhe në fund arritën që të fitonin. Ndërtimi i një hekurudhe Shqipëri-Kosovë-Serbi sipas studimeve të shumë fishta ul me 30% kostot dhe minimizon kohën e transportit të mallrave që vinë nga Suezi dhe Gjilbraltari, në krahasim me portet e Europës qendrore.